Draft raporti vjetor i progresit për vendin i raportuesit Thomas Vajc përmban kritika për punën e qeverisë në pjesën e eurointegrimeve. Ministri i Punëve të Jashtme Tim Çomucunski nuk ka bërë të ditur emrat e ambasadorëve të ri, por ai thekson se shumica e kandidat janë diplomat profesionist. Qeveria ka përgënjeshtruar akuzat e LSDM-s se familja e kryeministrit Mickoski udhëtoi për në Kroaci me aeroplanin qeveritar. Shumica parlamentare miratoi ligjin për vazhdimin e afatit për legalizimin e ndërtimeve që janë bërë para vitit 2011, opozita kritikon ligjin. Përshëndetje, shikues të nderuar, jemi me lajmet në televizionin Shenja. Raportuesi i Parlamentit Evropian për Maqedoninë e Veriut kërkon që vendi të bëjë më shumë përpjekje për rrugën eurointegruese. Ai kërkon për shpejtimin e reformave dhe miratimin e ndryshimeve kushtetuese për të zhbllokuar procesin e antarësimit në BE. Ai u bën thirrje autoriteteve të japin rezultate konkrete pa vonesa, ndërsa shton se edhe BE-ja duhet të përmbushë detyrimet e saj. Raportuesi i Parlamentit Evropian për Maqedoninë e Veriut, eurodeputeti Thomas Vajc në draft raportin vjetor të progresit për vendin, kërkon nga qeveria dhe aktorët politik që t'i përshpejtojnë reforma dhe t'i realizojnë ndryshimet kushtetuese. Njëkohësisht thekson se BE-ja dhe shtetet e saj anëtare duhet t'i përmbushin detyrimet e tyre. Dokumenti kritikon ngecjen në sundimin e ligjit, reformat në gjyqësor dhe luftën kundër korrupsionit, si dhe thekson polarizimin politik dhe mungesën e bashkëpunimit ndërpartiak. Maqedonia e Veriut aktualisht është në një pozicion të vështirë, pasi procesi i pranimit është bllokuar, pavarësisht disa reformave pozitive, progresi në agendën e reformave të BE-s, veçanërisht në fusha kyçe si sundimi i ligjit, reforma gjyqësore dhe lufta kundër korrupsionit është i pamjaftueshëm. Kjo për shkak të fushatës zgjedhore, kapaciteteve të kufizuara në administratën publike dhe mungesës së angazhimit politik afatgjatë. Ai thekson se Maqedonia e Veriut aktualisht është në një pozicion të vështirë, pasi procesi i pranimit është bllokuar. Është e thelbësore që të gjithë aktorët politikë në Maqedoninë e Veriut, veçanërisht qeveria dhe deputetët nga shumica qeverisëse, ta njohin këtë urgjencë të re dhe të fillojnë të japin rezultate të prekshme, bindëse dhe të ndershme në këto fusha kyçe, pa vonesa të mëtejme. Këtë dokument Vajc thosë se do t'ia paraqesë Komitetit të Punëve të Jashtme të Parlamentit Evropian javën e ardhshme më 26 shkurt. Ky është raporti i dytë për vendin që nga viti 2022, pas atij të miratuar nga PE-ja vitin e kaluar. Ministri i Punëve të Jashtme Tim Çomucunski tha se mbi 60% e kandidatëve të rinj për ambasador janë diplomat profesionist nga radhat e të punësuarve në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Ai konfirmoi se në mbledhjen e fundit të qeverisë ka propozuar disa emra të cilët do t'i konfirmoj pas marrjes së miratimit zyrtar. Ministri i Punëve të Jashtme dhe Tregtisë së Jashtme Tim Çomucunski thotë se ende nuk mund t'i publikojë emrat e ambasadorëve të rinj. Mirëpo, siç u shpreh, mbi 60% e kandidatëve të rinj për ambasador janë diplomat profesionist nga radhët e punonjësve të Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe Tregtisë së Jashtme. Mbi 60% e kandidatave të rinj për ambasador dhe konsuj të përgjithshëm janë diplomat profesionistë nga radhët e punonjësve të Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe Sigurisë Kombëtare, me një karrierë të pasur diplomatike prej më shumë se 20 vitesh, dhe kjo lidhet me angazhimin tonë që filloi me ndryshimet në ligjin për punët e jashtme. Mucunski u shpreh se ka propozuar më shumë emra, të cilat do t'i konfirmoj pasi t'i marrë miratimet. Edhe kryeministri Kristian Mickoski konfirmoi se ka vendim për ambasador të rinj, por siç tha, për shkak se janë informacione të klasifikuara, emrat e tyre nuk mund të publikohen. Qeveria në seancën e së martës, siç raportuan mediat maqedonase, ka pranuar një listë prej 9 ambasadorëve të rinj dhe 2 konsuj të përgjithshëm në Stockholm, Bukuresht, Prishtinë, Londër, Hag, Strasburg, Sofje, NATO dhe Suedi, si dhe konsuj të përgjithshëm në Selanik dhe Melbourne. Gjithashtu të njëjtat media kanë thënë se ish ministri për çështje europiane Orhan Murtezani është emëruar ambasador në selinë e NATO-s në Bruksel.
Kanë vazhduar akuzat të LSDM-s ndaj kryeministrit Hristian Mickoski për avionin qeveritar. Partia opozitare thotë se familja e kryeministrit Mickoski udhëtoi për në Kroaci me aeroplan qeveritar, ndërkohë qeveria ka përgënjeshtruar sot këto pretendime dhe i ka quajtur ato lajme të rreme. Pretendimi i LSDM-s se familja e kryeministrit Mickoski udhëtoi për në Kroaci me një aeroplan qeveritar është lajm i rrem. Kështu kanë njoftuar përmes një komunikate me shkrim nga qeveria. Ata shprehen duke thënë se pretendimi i LSDM-s se familja e kryeministrit Hristian Mickoski udhëtoi për në Split të Kroacisë është lajm i rrem. Avioni zyrtar 20 vjeçar, siç thon ata, është përdorur ekskluzivisht nga kryeministri Mickoski, pa shoqërim familjar për nevojat e tij dhe në një periudhë prej 2 vitesh vetëm për 4 udhëtime në lagje. Ata e vlerësojnë sjelljen e LSDM-s dhe të liderit Venko Filipçe hipokrite dhe njëkohësisht apelojnë që informacioni që vjen nga kjo parti të merret me shumë kujdes për shkak të qëllimeve të saj spekulative. Sjellja e LSDM-s edhe liderit e Venko Filipçe, i cili në diskutime të mbyllura bie dakord për blerjen e një aeroplani të ri qeveritar dhe në publik e kritikon plotësisht atë, është hipokrite, derisa LSDM dhe Venko të arrinë një marrëveshje mes tyre. Apelojmë që informacioni që vjen nga kjo parti të merret me shumë kujdes për shkak të qëllimeve të saj spekulative. Ndërkaq, nga ana tjetër ka reaguar antari i bordit ekzekutiv të LSDM-s, Andrej Zhernovski, ku thotë se ende nuk kanë marrë përgjigje, ndaj vazhdon dhe kërkon përgjigjen se kush janë pasagerët në aeroplanin qeveritar së bashku me kryeministrin Mickoski. Včera imав me dokaz. Kjo ishte një nga temat për të cilën dje, si dhe për shumë temat të tjera, nuk morën përgjigje dhe një mundësi e shkëlqyer. Faleminderit, sepse me këtë pyetje mund të bëjmë një pyetje thelbësore. Nëse është kështu, LSDM-ja pra qytetarët po kërkojnë përgjigjen se kush janë pasagerët në aeroplanin qeveritar së bashku me kryeministrin Mickoski. Kujtojmë se LSDM tashmë disa ditë po akuzon kryeministrin se ka përdorur avionin qeveritar për udhëtime private. Sipas të dhënave të publikuara disa ditë më parë në media, nga qershori i vitit 2024 deri në dhjetor në 2025, 3 herë ka shfrytëzuar avionin qeveritar. Ndërkaq, në lidhje me udhëtimin në Kroaci, Mickoski tha dje se ka përdorur avionin qeveritar verën e kaluar, kur është kthyer nga pushimi në Split, pasi e kishte humbur fluturimin e kompanisë ajrore Kroaci, ndërsa të nesërmen kishte obligime të panegociueshme në Shkup. Presidentja e shtetit Gordana Stiljanovska-Davkova i ka dalë në mbrojtje kryeministrit Hristian Mickoski, i cili në lidhje me avionin qeveritar, ajo tha se përdorimi i avionit qeveritar mundson kryerjen e funksionale të detyrave shtetërore, por është edhe më i lirë se fluturimet komerciale. Sipas saj, do të ishte mirë të kishte një avion më të ri, më të madh dhe më të sigurt, me të cilin më shumë anëtar të delegacionit do të mund të udhëtonin dhe të ktheheshin, ndërsa në të do të mund të kishte edhe gazetar që do të ndiqnin vizitën. Ajo shton se kolegët e saj president mendojnë se është shumë më racionale dhe shumë më e lirë të ketë një avion më të madh se sa siç theksoi aeroplani ynë më i vogël, sepse atëherë me një fluturim të vetëm do të mund të udhëtonim më shumë persona dhe do të ktheheshin kur të dëshironin, ka deklaruar ajo. Çfarë të them, hajt ju bëj të qeshni. Avionin qeveritar, kolegët e mi president në rajonin e quajnë aeroplani vëllezërve rajt, sepse është më i vogli dhe më i vjedri. Unë mund të flas për veten. Përdorimi i avionit qeveritar ndonjëherë mundson kryerjen funksionale të detyrave shtetërore dhe është edhe më i lirë se sa përdorimi një fluturimi komercial. Megjithatë, nuk është shumë e këndshme dhe vetë them se gjithmonë kam dilemë kur nuk kam zgjidhje tjetër, sepse e di që është 25 vjet i vjetër dhe është bler i përdorur. Kuvendi i Maqedonisë së Veriut miratoi sot ligjin për vazhdimin e afatit për legalizimin e ndërtimeve që janë bërë para vitit 2011. Ligji u votua vetëm nga deputetët e shumicës parlamentare dhe nuk mori votat e opozitës. Shumica parlamentare arsyetoi miratimin e ligjit duke thënë se ka shumë kërkesa, ndërsa opozita tha se ligji është i dëmshëm dhe stimulon ndërtimin e më temë të objekteve pa leje.
Qytetarët shtëpitë të cilëve janë ndërtuar para vitit 2011 dhe vazhdojnë të jenë të palegalizuara, do të kenë edhe 5 vite të tjera kohë që nga ilegale shtëpinë ta bëjnë legale. Kjo sepse me 67 vota për dhe 5 kundër, deputetët miratuan ndryshimet ligjore në ligjin ekzistues për legalizim të ndërtimeve pa leje të ndërtuara para vitit 2011. Mbështetje për ligjin veç Vemëros dhe Znamit dhanë edhe deputetët e koalicionit Vlen, sipas Bekim Qokut, në vend të vitit 2026, kur parashihet përfundimi të njëjtit, ligji për legalizim do të vlejë deri në vitin 2031. Zgjatja e afatit është e domosdoshme për shkak të numrit të madh kërkesave të paraqitura në komunat dhe pamundësisë që të gjitha procedurat administrative të përfundojnë brenda këtij afati. Qëllimi është që komunat si organe kompetente të kenë mundësi të përmbyllin procedurat në zhvillim dhe të miratojnë akte administrative të plot fuqishme, duke garantuar siguri juridike për qytetarët që kanë këto lloj kërkesash dhe nevojash. Kundër ligjit votuan 5 deputetët e Levicës, të cilët e kundërshtuan të njëjtin edhe nga foltoria. Deputeti Sashko Jançev tha se ligji që tani është zgjatur e që është miratuar në vitin 2011 ka qenë parapar që problemin e legalizimeve ta mbyll për 7 vite pas miratimit. Нещо имаше доволно време, ами со продолжувањето на рокот. U stimulua ndërtimi i objekteve të reja pa leje, të cilët më pas u legalizuan duke kesh përdorur po këtë ligj. Planet urbanistike janë rregulla e qëllimit, i të cilave është shfrytëzimi efikas i tokës ndërtimore me qëllim primar krijimin e një ambienti më human jetësor. Kur këto rregulla nuk respektohen, e shohim atë që ne po e shohim tani, kaos dhe parekullsi. Situata është e tillë që nuk kemi arkitektët në qytete që duhet të mbajnë rregullin urban në qytet. Edhe pse e kundërshtuan ligjin nga foltoria, LSDM-ja opozitare u përmbajt dhe nuk votoi as për dhe as kundër këtij ligji. Oliver Spasovski tha se ligji i vitit 2011, edhe pse u soll si zgjidhje superiore, ishte dështim sepse nuk arriti të zgjidh problemin. Следните 5 години во кои што би требало да се дозавршат. Nëse kthehemi prapa në kohë, e shohim se kur u miratua ligji u soll me shumë bujë se do të zgjidh përfundimisht problemet me ndërtimet pa leje dhe se do të zgjidhet problemi i qytetarëve që është edhe qëllimi kryesor i këtij ligji, sepse e dim që shumë nga procedurat e vërtetësisë për pronësi, qoftë edhe të tokës ndërtimore, nuk ishte rregulluar, nuk ishte masa thelbësore të parcelave ndërtimore dhe në fund vim në një situatë që pas 15 vitesh e shohim se nuk funksionon deri në fund ky sistem që ne si shtet i kemi vendosur e rregulluar. Njëjtë sikurse LSDM-ja as për e as kundër nuk u prononcuan, as partitë shqiptare që janë pjesë e opozitës. Ndryshe, kjo nuk është hera e parë që shtyhet afati për legalizim. Deputetët e shumicës siguruan se ligji nuk do të lejojë manipulime dhe se nuk do të legalizohen objekte të ndërtuara pas vitit 2011. Si shembull, u përmendën edhe ndërtimet pa leje në komunën e Çajirit. Ministri i Transformimit Digital Stefan Andonovski theksoi se transformimi digital duhet të realizohet në mënyrë të barabartë dhe të arrijë në çdo komunë dhe te çdo qytetar përmes projekteve konkrete dhe praktike që përmirësojnë drejt për drejt jetën e përditshme. Ministri nënvizoi se qëllimi është të sigurohet lidhje më e mirë digjitale, pikërisht atje ku qytetarët lëvizin, mësojnë, punojnë dhe socializohen në hapësirat publike si sheshet, parqet, bibliotekat, shkollat dhe institucionet kulturore. Kur isha këtu më parë, folëm për nevojën që Koçani të ketë zona falas interneti dhe tham qartë se ky rajon do të jetë ndër prioritetet tona. Sot, me mbështetjen e miqve tanë, këtë po e bëjmë realitet, tha ministri, duke shtuar se me iniciativë kanë siguruar internet publik falas në 64 komuna. Republika e Maqedonisë së Veriut dhe SBA janë në fazën përfundimtare të finalizimit të marrëveshjes tregtare. Ministri i Jashtëm tha se norma më e lartë tarifore do të jetë 15%, ndërsa disa kategori do të kenë normë doganore 0%. Ministri i Punëve të Jashtme dhe Tregtisë, Tim Çomucunski, tha se Maqedonia e Veriut është në fazën përfundimtare të finalizimit të një marrëveshje tregtare me SBA-n lidhur me doganimin. Sipas tij,
Tarifa më e lartë që të zbatohet do të jetë 15%, ndërsa për disa produkte do të vlejnë norma më të ulta. Megjithatë, për momentin nuk zbulohet se për cilat produkte konkrete bëhet fjalë. Norma më e lartë tarifore do të jetë 15%, që është më e ulët se një numër më i madh i shteteve, jo vetëm në botë, por edhe në shumë shtete të rajonit, që ende kanë tarifa dukshëm më të larta se 15%. Për disa produkte dhe industri kyçe do të ketë norma tarifore në 15%. Ne tashmë kemi produkte të eksportuara në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kanë tarifa më të ulta se 15%, që do të thotë se po ecim në drejtimin e duhur. Ai shpjegoi se pritshmëritë e tij bazohen në përvojën e disa shteteve me të cilat SBA-ja ka nënshkruar marrëveshje të ngjashme, ku procesi është zhvilluar në këtë rend, fillimisht deklaratë përbashkët, pastaj nënshkrimi i marrëveshjes, që më pas kërkon procedurat e brendshme edhe nga aspekti ndërkombëtar ligjor. Fakti që arritëm të gjejmë një zgjidhje të tillë nuk i dëmtoi një pjesë të madhe të kompanive që nga vendi ynë eksportojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ne komunikojmë me një pjesë të madhe të këtyre kompanive. Është e vërtetë që kemi sfida, por ende arrim të mbajmë të qëndrueshëm eksportin e tyre drejt SBA-ve. Sipas Musumskit, doganat paraqisin sfidë për kompanitë që eksportojnë nga vendi, por ato megjithatë vazhdojnë të mbajnë të qëndrueshëm eksportin e tyre. Sipas kronikës së marrëveshjes, Maqedonia e Veriut do të heqë plotësisht detyrimet doganore për të gjitha produktet industriale dhe bujqësore nga SBA. Në të njëjtën kohë, Shtetet e Bashkuara do të mbajnë tarifa prej 15% për një pjesë të produkteve nga vendi, por do të shqyrtojnë mundësinë që kategoritë të saktuara të kenë normë doganore 0%. Presidenti SBA-s Donald Trump u takua me këshilltarët kryesor të Shtëpisë së Bardhë për të vlerësuar zhvillimet e fundit që përfshin Iranin dhe për të shqyrtuar hapat e mundshëm të mëtejshëm duke përfshirë negociatat diplomatike dhe opsionet ushtarake. Trump u informua mbi diskutimet mbi programin bërthamor të kësaj jave të mbajtura me përfaqësuesit iranian në Gjenevë dhe shqyrtuan opsionet e mundshme që do të ecin përpara. Zyrtarët thuhet se paralajmëruan se çdo veprim ushtarak i SBA-s që synon Iranin mund të përshkallëzohet përtej një sulmi të kufizuar dhe potencialisht të evoluoj në një konflikt më të gjerë dhe të zgjatur. Në anën tjetër, CNN raporton se forcat amerikane janë të përgatitura për një sulm të mundshëm kundër Iranit në ditët në vijim, megjithse Trump ende nuk ka marrë një vendim përfundimtar. Shtëpia e Bardhë është informuar se forcat amerikane mund të jenë gati për një ndërhyrje deri në fundjavë. Princi Andrej dhe vëllai i mbretit të Britanisë së Madhe u arrestuan të njëjtën nga autoritetet britanike në ndyshimin për keqbërje në detyrë publike. Arrestimi ndodhi në Wood Farm, një nga pronat e tij, pikërisht në ditën e 66 vjetorit të lindjes. Policia Thomas Valley ka nisur një hetim pas analizimit të dokumenteve që dolën në dritë nga dosjet e hetimit amerikan mbi Jeffrey Epstein. Nga këto dokumente pretendohet se mund bet Windsor mund të ketë ndarë informacione konfidenciale zyrtare me Epstein kur shërbente si dërguar tregtar i Mbretërisë së Bashkuar në vitet 2011, një veprim që mund të përbëjë shkelje ligjore. Policia po kryen kontrolle edhe në prona të tjera, përfshirë një adresë në Berkshire dhe një tjetër në Norfolk, ndërsa 66 vjeçari mbetet në kushtet e paraburgimit policor. Dërgaç mbreti Charles III ka reaguar duke shprehur shqetësimin e tij të thellë për arrestimin e vëllait të tij, por ka thënë se ligji duhet të ndjek rrugën e vet dhe se procesi do të jetë i drejtë. Ky ishte lajmi i fundit për këtë edicion informativ. Faleminderit për vëmendjen. Bashkë, mirupafshim.